këti, Allahu të shëroftë vëlla, e bonu i fort dhe nëse t'u ka harxhu jeta, ki me dek. Nëse do të hoxhë? Po të nëse ka harxhu jeta, me zemër pa zemër. Nëse t'u ka harxhu rrëzku, ki me jetu pasha Allahun, ki me jetu edhe gatë bo vakia. Sepse robit pa e ardhë vdekja, nuk i del shpirti. La ilaha illallah, të ngreh rrëzku, të ngreh. Po që në Amerikë, në Australi, në Francë, në Gjermani, që në ndekë ndej, sepse ki jetë. Ki jetë. Kur të soset rrëzku, s'ka kush në dynja që mund të del krah. La ilaha illallah. Para vdekjes të gjithë njerëzit gjunjëzohen, dorëzohen, përhulen, ulin kokën. Krejt, me musliman e jo musliman, me të pasur, me të varfër, me mbretni e me çka ka njerëz n'këtë dynja, me ata që besojnë, ata që nuk besojnë, kur qysh të vdekja, dorëzohen e ulin kokën te poshtë. Nuk, sepse janë të bindur se nuk kanë asnjë kompetencë. Fund, s'ka kush që e bën tjetrit.